i ka vënë kësaj ngjarje një vulë politike. I ka vënë një vulë politike, një markë politike. Markat politike, vulet, por unë jam dokord me Lorencin, nuk ka pse më hyrë në detajet teknike, megjithëse edhe ato duhen shpjeguar për opinionin publik dhe Berisha është i detyruar t'ia bëjë punë, duke ditur që kur flet ai ka një dëgjesë shumë të gjerë të opinionit publik, ti je realist, sesa kur flet dikush tjetër. Megjithëse tu ka një markë politike, ka një dorë politike, ka një vulë politike që e drejton të proces. Është ai që unë shpreha pak përpara. Vula politike, marka politike, beteja politike, dhëtë përbëdhurë në betej politike? Jo, se ka, ka shumë që thonë që ju e nisët zhurmë në, në parlament, sepse po, e dinit këtë që do të ndodhe. Po, jo, jo, ne, ne, jo, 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 Berisha ka qenë personi, sa për një thimë, lidhe me atë që ndodhe në parlament, po, dhe me atë që do ndodhe, i cili ishe më i maturi dhe më i kujdeshmi për më shkuar në ekstrem, dhe ka gjithë të vite që është i tillë. Bile edhe kur disuan nga këtësa kolegë bojkotit, a jo, thënë, nuk bojkotojmë, edhe shkrej normale. Dhe të një ka thënë, Berisha ka qenë afërsisht një fjallë të tillë, dhe kur dorëzuan mandatet në 2019, në? Berisha ishte personi më i dyzuar për atë vendim. Ati e në mbledhje grupi parlamentar. Po, mbledhje shqetësimi që do ketë pasojë. Është, është një vendim që do ketë pasojë. Kjo është e vërtetë, që ai ka qenë vendim më i marrë që mund të ketë marrë PD-ja nëse në saj, më më shkatrues, që i dha ramës të gjithë pushtetit, edhe një nga të, edhe se me drejtësis një hapësirë të madhe. Por nuk e lëm atë gjë. Tash, tu jemi në luftë politike. Lufta politike të luftuar me betejë politike. Unë personalisht gjykoj dhe mendoj. Si do bëhet kjo betejë politike? Se na vjen mirë që thoni që sepse betejat politike janë brenda institucioneve politike. Ja t'ja them unë ju. Jo jashtë. Jo, betejë politike është kudo, është dhe në rrugë, edhe në shesh, edhe në shesh, edhe në shesh, edhe në parlament, kudo. Betejë politike flas betejë politike, nuk flas revolucion të dhunshëm. Po. Më kuptojmë. Ç'në kuptoni me betejë politike? Betejë politike konsideroj gjithë hapësirat e një lufte politike demokratike. Kaq kuptoj. Dhe që ky informacion ka kaluar. Pra, ky është një skenar i përgatitur, që po përgatitej për të goditur liderin opozitës, Partinë Demokratike dhe opozitën tërësi. Kështu që unë mendoj që Lorencis duhet të japi shpjegime për këto gjëra, dhe organet, dhe ata që në qëse duan të jetojnë me gjithmonë, të gjenë të vërtetën, duhet të investikojnë edhe në këtë drejtim. Da. Së dytë, unë duhet të them diçka tjetër, që reforma në drejtësi është një reformë e dështuar. Reforma në drejtësi dështoi që ku nuk u zbatua marrëveshja që u realizua përpara ndryshimeve kushtetuese.